Në fakt ka qenë tabu diskutimi i kryetarit të Bashkisë Tiranës, Erion Veliaj, tani ish kryetari, ka qenë çështje tabu. Domethënë se flitej për këtë gjë, fillonte një rrëmujë e madhe, një acarimi menjëhershëm, që për momentin që nisin akuzat zyrtare. Patjetër që edhe përpara se nisin akuzat zyrtare, ka pasur problematika Bashkia e Tiranës, ka pasur raste korrupsioni. Ne kemi parë vetë domethënë problematika që ka pasur në tenderime, ku nuk gjej informacione, se unë vetë jam angazhuar duke kërkuar për informacion për sa i përket tenderimit dhe rikonstruksionit të shkollave publike që Bashkia e Tiranës ka bërë. Dhe ti kishe një kryetar bashkie që do të mbante përgjegjësi çfarë po ndodh me këto PPP, se po i ndërton me PPP, çfarë po ndodh me inceneratorin, që ishte bërë një skandal kaq i madh, se ishin harxhu para dhe nuk kishim diçka në të ndërtuar. Pra, më para ishte vjedhur që bëhej gjysma e punës, kurse tani mungonte tërësisht puna pa u kryer. Por që kur nisën akuzat zyrtare ndaj Erion Veliaj, ka qenë ne do flasim pasi të shprehen institucionet për këtë gjë, thoshin këshilltarët e Partisë Socialiste.